Kush po gjun ti? Top njëshi, isha, shive top njëshi, shive. Po qa, kush po gjun ti? Top njësh, më vdek familja, i pari. Po vllot, ja s'po gjun ka kush asaj në vllot, ti e me. Ti ma nis po, ju e di sa inat më keni mu, doni që të më shihni jashtë TikTokut mu. Kur nuk iki nga TikToku, kur? Kush je ti me të ndjek njerëz? Për çfarë me të ndjek njerëz? Për çfarë me të njerëz njerëzit në TikTok? O mirë, mirë. O shoq, e kam kuptu njerëz se je njeri degenerum, o shoq. O, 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 s'ka më degenerum se ty nuk ka, s'ka me pas në herë. Alo, e di. Jo, jo, rëp, më degenerum se ty nuk ka me pas në herë. Po në gjo vetëm një herë, ej. Në gjo një herë. Leo me këtë parë piqë Po të them vetëm kaq, o piqë. Në gjo, në gjo. Në dhe gojën piqë Juve, juve, bishe, qa jeni në TikTok, doni mos me m'pa mu në TikTok, po unë kurrë s'ja u le TikTokun juve me e ditë se vdes. Huj, o kryetari i Lipsa. I vdek. Okej, më thuj vetëm kaq. O kryetari i Lipsa. Kush je ti më dha? Qa jep ti për njerëzit ashtu? Unë? Pa. Unë që do? Kush je ti? Karin goj, kush do me mos? Karin goj, ma. Unë jam Razar Cakoni. Ma e karin goj. Ja të po fëmijë ti, ta zëva që do. Ta tregoj që do. Ai që do me mor karin goj, dha. Karin goj, që s'na rriti karin goj. vari. Karin goj ta lojnë aty. E të çunar. Gjuni në i që ta rrafim një këtë. A së të kemi atë kem ta kapi jermë. Pishkët e gjenerana njëri ma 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 do vinë Tiranë, pse s'erdhe Afrika. A the do të vi takoj. Të sakatojnë akit laskor ti A kisha lashi. Ka me çu me i vend që që kisha shnanojt, nuk shpëtore. Çakori po. Ej, mos më parë të lekta par filma, mos më me kora thuj del del ti hajde. O bishe, vetëm a the do të vi takojnë Tiranë, pse s'erdhe? Pa kari me to me taku e bes prejma, me më qitë me një se erdhe o bishe, se do të prejnë në be, sa të takojë. Me i tha që ti e ke qitë prit njëre, në vla, si me të zobesën ti, kur ja qifsha motrën pidh rrencit. Ai që rren... O ja qifsha rën pidh rrencit, që se s'ka thonë me i di qishtë. O vla, që ashtu, ashtu ka thënë, ai mund të që ja qifsha rrencit, pro. Ja qifsha rëp të rrencit. Tani po më burë, që se s'ka thonë me i di që ashtu rëp pidh rrencit. Po ka thonë, pa blok meti, po në qoftë se është e vërtet. E, qa ka bo ai s'di unë. Unë them ja shisha rëp të rrënti, çka nuk di unë. Jo, ai bëni, o vlo, dëgjo, ai bëni jo këto intrika, po një vetë kështu në WhatsApp e shonja qa puna jetë, vlo. Jo, bishe, po i ka rezart të nënë. Me thonë jo, me i di, së zoti prish të fitore, rëp të shpis. Po jo, ti je djalë i keq, ti do të zihesh, o bishe, ti do të shahesh, do të bëhesh. A kupton? Unë as nuk të gacmova, unë thash veç kaq që po ti nuk shkon dot. Po ja, të babla. Unë thash vetëm kaq që ti nuk shkon dot në Gjilan, kaq. Kjo është fakt. Ti në Gjilan po shkove bishe. Që ma lënë një qifsha rëp të rrencit pas shkova ku tu ti. Ja qifsha rëp të rrencit nëse nuk ta çoj. Nisu. Zërë lënë, ti gjuje, ti gjuje, ti ti. Nisu për kokë familje. O jo la bazan, ej. O bishe, unë du na be çuna, po i ken Gjilan ti, do t'ja çoj dus. Ke bole të në Gjilan, je frikacaga, je frikse, unë shoh të sytë. O pidhi, ere pidhi. Ta tregojnë ti ashka. Ere pidhi. Ere pidhi, nuk pa ku shko ti në Gjilan, ere ti je frikacak. Jo, ere pish. Jo pish. Vari kars TikToker. Ti s'guxon o vlo me dol në vend tënd, s'guxon ti me dol o vlo me live. Unë ja qi motrën më të mirit, ja qi rëp në mungoj kush të qoftë, me brim ja qi motrën. Ma kari për njëri se si tjetë prej mishi ja qi të në rëp. Me mëra kush në qafë. E, e, mi të vra pula. Po ja qi familjen kush do qoftë. Snipe, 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 snipe. Mos e lini këtë pishkë. Kar, më na ha karin shumë. Snipe këtë pa pishkë TikTok i met në këtë. Snipe, snipe, snipe edhe pak. Merë janë i fitore. Edhe pak. Edhe pak. Bravo me këtë pa pishkë met në këtë. Ikse në qave karin. Aku në buraku, të se rri unë në urë që hallet e mia, këta kujtojnë se kam frikë. A kupton? A kupton, kujton se rri më urtë në e shoj madhe, kujton, ku mamu, kari për njeri për frikë, o bishe, më vdekshin në rëtë. Thu që.